Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK4. Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit kanë mbajtur takim me përfaqësues nga radhat e komunave me qëllim të diskutimit për strategjinë e bashkëpunimit për zbatimin e mëtutjeshëm të pilot programit Arti në shkolla. Faza e tretë e programit pritet të realizohet në 15 komuna dhe të përfshihen 10.000 nxënës në një aktivitet kulturor në javë. Në fund të vitit 2024, me përfundimin e pilot projektit, ky program parashihet të shtrihet gradualisht në 80% të komunave, me çrast rreth 50.000 nxënës të arsimit para universitar do të ndërveprojnë në formë praktike me artin të paktën një herë në javë. E në Teatrin Kombëtar të Kosovës është mbajtur puntoria 4 ditore me 40 pjesëmarrës të moshave të ndryshme. Partnerët nga Teatro delle Albe, Ravena, Itali, të përfaqësuar nga aktoria italiane Ermana Montanari, regjisori Marco Martinelli dhe Alessandro Argnanani, të ftuar nga Teatri Kombëtar i Kosovës, kanë ndarë përvojën e tyre teatrore për të përgatitur një grup që do të marë pjesë në fazën e dytë të Don Kishotit, që do të realizohet në festivalin e Ravenës në qershorin e këtij viti. Puna është fokusuar te dënimi që Don Kishoti i bën Barutit. Mësohet se është punuar me mjaft me këngë, me lëvizje skenike, zëra dhe ëndra. Mbështetës të këtij projekti janë Drejtoria për Mirëqenje Sociale dhe Drejtoria për Arsim në komunën e Prishtinës. Në Zvicër, më saktësisht në Galerinë e Komunës Spreitenbach, u hap ekspozita e punimeve të 17 artistëve shqiptar që jetojnë dhe veprojnë atje. Në videolidhje do të kemi kënaqësinë të informohemi për ekspozitën e bashkëdhëtarëve tanë përmes ideatorit Abdusamed Dusi Sadri. Përshëndetje zoti Sadri. Përshëndetje. U hap ekspozita me punime të 17 artistëve shqiptar në Spreitenbach të Zvicrës. Tani në ora 19:00 dhe ju jeni larguar që të na tregoni se kush ishte kurator dhe sa punime janë ekspozuar në galerinë e qytetit. Kuratori i ekspozitës është piktori i mirënjohur Salvatore Mainardi, njëkohësisht edhe kurator internacional. Dërso unë kam qenë si ideatori i ekspozitës, kam dashur që këtu t'i prezentoj në mënyrë sa më të denjë piktorët shqiptar që jetojnë dhe veprojnë në Zvicër. Dhe ka shumë vite... Ka shumë vite që ju atje veprani, tani ju erdhi ideja në këtë vit? Jo, ne kjo është, ne dhe kena bërë aktivitete edhe në të kaluarën, në kuadër të shoqatës i krijuesve shqiptar në Zvicër, ku ajo ka dhe degët edhe tjera të aktrimit dhe të letërsis. Drejtimi letërsis ka qenë më aktiv, ndërso këto drejtime tjera si është arti, vizuel dhe teatri, kanë lënë për të dëshiruar. Dhe sa... Po? Unë dasha që përsëriti zgjoj pak dhe të mundohem që të paraqit një beset përshkak se në Zvicër ka është piktor të denjë dhe unë me që jam aktivist, kam qenë gjithmonë në rjedha, kam vendosa që kësaj radhe t'i prezentoj pak me një format edhe me një më të madhë, me një nivel pak më të lartë. A ka mundësi të dim se qëfar punime është ka aty? Ka dhe skulptura apo vetëm piktura? Po, aty në ekspozit prezentohen edhe skulptura edhe piktura, dhe të dy lëmi të artit vizuel. Dhe cila tema janë apo ato tregime që kanë ato piktura? Tema të nga më të ndryshme, dhe të si cili piktur prezentohen nga ciklet ndryshme, dhe besoj që i kena arritur që prezentohemi në mënyrë shumë të denjë, se janë lagruar, ka qenë një ka që ndashtë bërë një përzgjedhje për shkak se janë lajmëruar shumë piktorë që ka asun vetë, nuk e kumë ditë se ka që shumë piktorë ka këtu në Zvicër.
Dhe pas ka pas punë të madhe kuratori në përzgjedhjen e tyre. Po, për në të vërtetë ka qenë dashur, kështu të jemi të kujdesshëm, po sfillimi, ideja ishte në fillim të i prezentojmë vetëm 10, mirë po me qenë se kur fillun të lajmërohen atë shumë edhe kur unë disa për tyre i kom njoftën edhe di se ka janë piktor të denjë, ishte kecë dhe kështu që vë insistimin të marretëm deri 17 gjifusin. Po, natyrisht edhe puna e tyre, zoti Sadri, ka treguar se duhet vendosur më shumë. Trego për infrastrukturën pak sa të galerisë, njoftohemi pak edhe me qytetin dhe historinë. Shpëtembahu ka dikun 11.000 banor. Galeria e Komorës e Shpëtembahut ka një tradit mbi 25 vjeqare. Këtu kanë ekspozuar piktore dhe të njoftur, mesin e tyre ka ekspozuar dhe Laura Chaplin, si do të mbesa e Charlie Chaplinit. Dhe udhëheqet gjithmonë ka është udhëheqë prej kuratorë në profesionistë, dhe vitet e fundit pra udhëheqet nga kuratori Salvatore Mainardi, një piktor shumë i shkëlqyer dhe një kurator internacional. Zotin Sadri, pak më herët i ceket disa nga aktivitete nga shoqata e kryuesve shqiptarë në Zvicër. Pak t'i japim detaje më shumë për aktivitete që ka kjo shoqatë. Po, si t'ka shë dhe që ceka dhe më parë shëkëshë zëja, ka bërë aktivitetet të ndryshme, fash, sidomos në sektorin e letërsis, aty ka qenë më aktiv, kanë bërë promovime të ndryshme të librave, mbrëmje letrare, kështu më radhë. Sa i përket këtu dy sektoreve, dhe të tarte, vizuel dhe dramës, këtu dhe teatrit, këtu thash lënë për të dëshiruar, dhe të ka qenë pak një ngecje. Po kënga, muzika? Edhe muzika, pak. Pak, ka. Si të zëtjet është kohë? Nga për manifestime i gruqme po, nga për manifestime, si do bës në manifestime të 28 nëntorit më pare, tashë edhe për 17 shkurtin, kuptohet, pamarsin, dhe bëhën, një po, ka edhe aktivitet e shumë edhe tjera. Më kryesisht tashë më shumë kanë qenë të koncentruar në sferin e letërsisë. Zotin Sadria, dhe thot, ju e trasuat me idejën tënde, e trasuat një rrugë dhe me siguri që dhe tjetë dhe do të ketë ekspozita të përveçme në shtajtën ba. Shprajtën ba, të them sakë. Shprajtën ba, po. Jo, unë, ideja ime ishte, të tendenca ishte që të i lejadhe dhe t'i njofë, më pasë afërmë, të edhe shumë kryus tjerë shqiptarë, piktorë, skulptor, që në të ardhme ne të kryojmë një shoqat e cila me të vërtet do të jetë në gjendje që në mënyrë më të denjë të prezentoj artin shqiptaren. Edhe në të ardhme do të prezentojmë edhe nga Kosova piktor të dëshmuar që me të vërtet e prezentojnë një reprezentative artin tonë. Dhe sigurisht nga Kosova do vinë atje dhe nga Zvicra do vinë në Kosovë. Shtu të bashkat dhe tartë dhe qëtëtarë këtu që ti kemi këto punimet e juaj ati shojmë. Kjo përse dhe dishka, mbështetje financiare është dashtë? Ju ka mbështeti kush? Jo, nuk ka komuna të subvencionon vetë galerin, ajo dhe të të investon. Dhe piktorët këtu, kjo është një rëthon lesuse për piktorët, se ata në de facto nuk paguin asgjë për pjesë marje, gjitha reklamat, gjitha vernisajën, dhe të taperon, ata krejt gjitha arzimet e ekin vetë galeria, dhe të budgeti i komunës është për të mbohë. Zotit Sadri, faleminderit shumë që ndatë kohën për ne, kaluat dhe të nga galeria në një vend ku mund të flasim kështu me videolidhje, ne epni këto informacione, ne ju urojmë edhe shumë aktivitetet e tjera dhe natyrisht edhe mbështetje. Falënderit edhe nga staf juaj edhe nga RTK, shumë falënderit. Falënderit. Të shtunën duke filluar në orën 20 në Pallatin e Rinis, Orkestra e Filharmonisë do të filloj vitin me dy premiera për ardhshësit e kryeqytetit. Ne ndjekim detajet. Të shtunën nga ora 20, Orkestra e Filharmonisë të Kosovës dhe të mbaj dy premiera për publikun e Prishtinës, ku dhe të rikthej në program pas disa vjetësh, Simfonin e 7 të Ludwig van Beethovenit.
Koncertin simfonik do ta dirigjoj mjeshtra zvicrane Lena Lisa Wustendorfer, bashkëpunim ky i parë me orkestrën e Filharmonisë. Simfonia do të interpretohet nga orkestra në pjesën e dytë të programit, ndërsa në pjesën e parë në këtë koncert, në rolin e solistës do të prezentohet pianistja kosovare Pranvera Hoxha, e cila do të luaj variacione simfonike për piano dhe orkestër nga Cezar Frank. Edhe kontrabasisti dikurshëm i Filharmonisë Shkodran Osmana, i cili prej kohësh koncerton me disa prej orkestrave më me zë në Zvicër, do të rikthehet në Prishtinë kësaj radhe si solist, duke sjell koncertin për kontrabas dhe orkestër të Serge Korzevitskit. Këngëtari Ermal Demiri ka marrë çmimin e parë në festivalin WAF, Contest Award, World Association of Festivals, që është mbajtur në Shkup të Maqedonisë së Veriut dy javë më parë. Në këtë festival, çmimin Grand Prix e ka fituar edhe një kosovare tjetër, Alketa Ratkoceri, që ka përfaqësuar Mbretërinë e Bashkuar. Për të folur më gjerësisht, në studio kemi këngëtarin Ermal Demiri, cili fitoi çmimin e parë në këtë festival. Përshëndetje, Ermal. Përshëndetje. Trego, kush e punoi këngën Unspoken që e keni kënduar? Këngën Unspoken kemi fillu me punu 2 muaj më herët, edhe kemi punu me shumë dashni edhe me një instinktivitet shumë të madhë për me pru diçka shumë të bukur. Për tekstin është edhe melodinë është përkujdesur Auron Deva, kurse producimin edhe melodinë e këngës e ka bo Lesbo Shtrokaj. Dhe për e të parë ju kënduat anglisht? Po, kjo është kënga jeme e parë në gjuhën angleze. Dhe këngë tjera, ti përmendin pak ty më promasi, e tha, kjo është kënga jeme e parë në gjuhën angleze, dhe kënga para kësaj të parës në gjuhën shqipe? Po, kënga jeme e parë është Ëndër e Kputur. Që keni qenë tek ne në festival? Jo, tek ju kam qenë me këngën Merri në festivalin e RTK-s. Kënga e dytë është Nostalgjia, që da është bashkëpunë me Urata Gashin, edhe kënga e tretë është Merri, ku ka marrë pjesë në festivalin e RTK-s. Dhe kënga e katërt është Unspoken, në gjuhën angleze, që... Dhe more çmimin e parë. Në unë e përmenda dhe Grand Prix, dhe thotë që e kemi Alketa Ratkoceri, e takuat? Po, po, kemi qenë gjatë gjithë festivalit bashkë, kemi kalu shumë momentet bukra, gjatë provave, edhe tek që nështë edhe ajo ka qenë shqiptare, kemi pas mardhonje ma ngushta dhe kemi kalu shumë mirë, po të ishte tonë kohën kemi qenë bashkë. Nuk di sa është e gatshme regjia që të na lëshoj një pjesë të këngës, pasi që e kemi marrë diku në faqen tënde zyrtare, që ta dëgjojmë për cilën këngë bëhet fjalë dhe cila këngë dhe thot ka fitu vendin e parë, ta ndëgjojmë për disa sekonda dhe këthemi me bisedën tonë. Just like a shadow in my mind, wanna feel your touch, wanna feel your smile, but it hurts every time I try. I have to come back to real life, only to realize you're not what I had in mind. Why this love can't be true, the feelings that I have for you, all the feelings that I kept inside, still the people might take my own smile. Why can't you love me the way I do? Why can't you say that you want me to? Why should I always have this broken heart? Po ndëgjojmë kënga, kënga e bukur, me siguri që është dëgjuar në për shumë shtëpi, në për shumë telefona. Ermal, më trego si arritën në UAF? Me njëherë pas përfundimit të festivalit të RTK-s, drejtori i festivalit zotri Marjani më ka kontaktu edhe më ka bo ftesën, më ka të regu gjitha detajet të rreth festivalit, e kumë po që është një organizem shumë i mirë, një organizem madhështor edhe që ja vlen me shku edhe vendosa me shku. Dhe aty hyët përmes audicioneve apo? Po, aty ka audicione. Po, unë përshkak që e kam pasur ftesën edhe nuk ka pas nevoj me dëshmu që jam një këngëtar me përvoj që kum performu në shumë skenat, më dhaja si që është edhe skena festivalit RTK-s, nuk ka pas nevoj me ju në shtrua ti audicionit. Dhe është tjera parë që nga Kosova, Kosova merë pjesë? Po, kë është viti i parë që Kosova merë pjesë në festivalin WAF Awards. Dhe si të duk juria, si të duk organizimit, flasim, pak sa që këngëtarë të radhës për vitin tjetër, pasi që është festivali përveçëm, ta kenë
më të letë që të kalojnë në për këto procedura? Organizimi ka qenë shumë i mirë, si që tash edhe më herët. Nata e parë ka qenë mirëpritja e delegacioneve dhe kemi pas një parti, njoftimi me delegacionet e tjera. Pas taj natën e dytë kemi pas tapetin e koq, ku se cili konkurent është prezentu edhe ka ecë, ka bo ecën për tapetin e koq, edhe është folë për atë këngëtar, dhe më thonë eksperienca që i ka pas më herët, prezentimi, organizimi ka qenë në një nivel shumë të madhë. Dhe juria ishte? Juria... Ishin, ne si nuk pas kemi, tjet, flasim kështu si, po, nuk e kemi, pa, ishte profesional. Nuk e kemi ditë, juria ka qenë e fshehur, do me thonë, pas përfundimit e kemi marrë vesh se ku shukon, po vlerësimi besoj që ka qenë i drejtë. Jo që e ka marrë në vendin e parë, po duke e parë konkurencën e madhe që u konë atë edhe e kam pas edhe ata me të vërtet fështirë për me zgjedhë se cili ka qenë maj mirë, po gara i ka dhe këto. Po. Ne falem, dhe thot, edhe kemi të shënuar aty që dy shqiptari marrin çmimet kryesore në këtë festival, por nuk të të kalojnë pa e përmendur që pjesë e jurist ishte edhe një kosovare tjetra. Po. Është Edita Krasniqi, ajo një kësësht është marrë edhe me gjithë organizimin për me shku atje, më kanë ndihmu shumë. Muj me thonë që ka qenë menagjere e projektit në këtë rast, për me pas një prezentim sa matë mirë Kosova, po edhe Anglia që ka qenë pjesë e saj, sepse ajo jetën në Angli, edhe ju ka poftesa për me përfacu, do me thonë, Anglin, edhe ka qenë antare prej Anglisë. Dhe Ermal na tregoj për juve paksa. Jeni në universitet? Po. Si keni këtë zë? Si është kultivuar këtë zë? Unë këm fillu me këndu që në moshë shumë të vogël edhe prind gjithmonë më ka thonë që ki talent për muzikë. Vazhdoje, po edhe dëshira jam e madhe, më ka bo që me vazhdu muzikën. Pas shkollës filore, në shkollën e mesme, vendosa me vazhdu në shkollë të muzikës. Luan në ndonjë instrument paksa? Po, pianën, që është obligative, po edhe si instrument dytë e këmë pas solikëndimin. Edhe për këtë pjesë kësha dosht me falimdëru shumë profesorin tem Gjentjani Tishën, për shkak se është shkolla e mesme, klasa 10 është edhe ajo faza e pubertetit, ku fillon më të ndru zoni, edhe nuk është që mund është me kontrolu... është ajë tranzicioni që ndodhë. Po, nuk mund është me kontrolu mirë, pa i ka pas shumë besim të onë edhe kemi punu 3 vjetë. Po në mënyrë pak më të letë, se preferohet në atë kohë pak sa të bëhet po, disa pauza që mos dëmtohen. E a i ka ditë, do më thonë, që ka më mdhonë edhe kena punu shumë mirë. Ta, i artist i ri, po prapë se prapë i balafaqu me disa situatat pak këndshme, jo më bështetje, këto. I pet artist vetëri më bështetje e duhur? Unë mendoj që jo. Duke e krasu më këtë rasën e fundit tek festivali internacional që isha në Shkëpë, se cilë shtetë ka pasë në pështetje prej shtetit, do me thonë prej Ministrisë të Kulturës, ndërsa mu më është këtuj përgjigja negative. Ndërsa edhe që ka qenë pak vonë, sepse ka qenë një periud, një muj që kemi pasë kohë më pregadit, ndërsa edhe ajo ka qenë arsye, ja, po... Nuk... Dhe të kanë qenë njoftuar që ti do të merë shpjes, po, që do të përfaqësosh po, Kosovën atje. Po. Dhe tani e njoftuar, masi që e keni marë shmimin e parë, keni pasë më kontakte? Jo, asë një kontakt. Okay. Dhe do të merrni pjesë në ngjarje tjera, më duket që tani hapën dyert për ftesa edhe po, në për festivale tjera. Një ftesë tash të fund me kam për në muajin prill, që kam marrë një festival në Moldavi. Edhe besoj jemi të punu shumë që tash është një periudhë kohore pak më shumë që kemi kohë edhe jemi të dashur që me dalë sa më mirë. Një këngëre. Besoj që po. Një këngëre, një tekst i ri, një melodi, një performancë e re, do të mendosh deri tek rrobat natyrisht atje. Dhe me siguri që do ta lajmërosh këtë herë me kohë dhe ministri. Po, besoj që po. Dhe uroj edhe ne urojmë që të kthehet pozitivisht dhe ta keni mbështetjen ashtu siç e meritoni, pasi që e përfaqësoni shtetin tonë. Faleminderit shumë. Ermal, faleminderit që morë rrugën dhe erdhe deri këtu në studion. Faleminderit juve për ftesën, kënaqësi shumë e madhe për mua. Ne të urojmë suksese përpara. Faleminderit shumë. Faleminderit. Pak para fundit, ju njoftojmë se të shtunën do të mbahet një event, ku do të promovohet revista e parë kulturore e Drejtorisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit të Komunës së Prishtinës në modelarium të Fakultetit të Arkitekturës.
Dhe kështu shikues të nderuar, këtu po e përfundojmë edicionin e sotëm informativ të magazinës Art Kultur, i cili transmetohet çdo ditë prej orës 19:00 në RTK 4, RTK 3 në faqen zyrtare të Radio Televizionit të Kosovës në Facebook dhe YouTube. Miru pafshim të hënë në të njëjtën kohë.